Një personi. Mandaj vetëm një person. Përveç se gjithë shqiptarëve. Pa dyshim është mami im edhe sepse se tani po emocionona se ajo ka qenë gjithmonë me ne se babin ka pas probleme, ka qenë pak na për si të them na për kanë qenë mbyllur kur kam qenë unë si fëmini edhe ajo na ka rrit me atë forcën e asaj edhe do më thonë edhe do më thonë tani kur kam fillu karjerën kudo që kam ikë në Zvicër kam qenë në Zvicër kam gjerë këtu në Tiranë edhe tani jam në Abu Dhabi mami janë gjithmonë me mua. Edhe në Abu Dhabi? Po, do më thonë e marë gjithmonë me vete. Bravo, shumë. Unë besoj që nuk ka është problem më të mafë për maman tënde, se sa ti të regosh asaj që djali vetë, jo vetëm që nuk është një dështim, por ka bërë krenar gjithë Shqiprinë. Po, pa di shumë. Jo, mami më padishim sa është shumë e lumtur, po me thonë drejten, tani ka fillu të arë në stadium, sepse kishte emocione shumë edhe i thoja më mirë që mos dvije me po ndeshen, po tani këto ndeshet e fundit ka fillu të arë dhe ketë vitin e fundit besoj që si ka fillu me arë në stadium edhe më ka sjellë shumë fatë. Si e ka emrin mami? Emine. Si? Emine. Emine? Po. Emine, ne të përshëndesim nga Mënyrë të Flasë. Pa tjetër se du me përshëndet e dhunë edhe mi thonë se e du pa mas. Sumë e bugë. Ta ona, flasim pak për fëmirin të ndë, se besoj se publiku dhe ata që po në ndjekin a shpia janë shumë kurios të din rrugtimin e ta Ulandit. Si ka qënë fëmiria jote, pasioni për futbolin, si fillove ti që të merresh me futbol? Me thonë drejtën, ta është për të tregoj se do është historie mirë dhe do me thonë dashurin për futbolit e kam për gjyshit tim të ndjerë, i cili ka qenë ish futbolist në kone ish Jugoslavis dhe ka qenë një futbolist i talentuar shumë, si që më ka tregu, do me thonë, moshatart e ti dhe generata e babi tim. Dhe më thonë, pas karierës të tia, a i ka punu si shërbëtor në shkollë të sala sportive. Edhe qysh kam qenë i vogël, a im ka morë me vete aty të sala, ma ip të topin edhe unë e Polozja, dhe ne kemi një klub atje në Kumanovë që ashtë, dhe më thonë, klubin maj madhi Kumanovës që quëtë bashkime, edhe qinë fëmini, i thoja gjder, i kja e zgjoja nga gjumë, i thoja, babush, hajde, kur për ikim që ta shovë Mr. Vitjen, se kisha qef, edhe dhe më thonë, dashurijeme për futbolin ka fillu nga, dhe më thonë, ma ka dhonën gjyshjemi ndjerë. Gjyshjemi jo të ndjerë, oke, bjerë parë. Po, si kanë qënë kushtet, mënyra se si ti e stërvita, kanë qënë kushtet e duhura? Kanë qënë optimale, ka pas vështirësi? Jo, po si që dim se për para, do me thonë, tani janë kushtet shumët mira, sidomos të në Shqipëri kanë punu shumë, Shqipëria është, si që me thonë, ka përparu shumë me infrastrukturën këtu, edhe me stadiumet, edhe me gjitha gjanët, edhe, po atere unë, kur kam fillu, nuk kemi pas kushtet fare, do me thonë, kemi pas vetëm një fush edhe gjitha generatet loznim me një fush. Sa madhe ka qenë ëndra për të bërë futbolist? Dhe a dje që do ishe një dit lojtari kombëtare shqiptare të kualifikoheshit për Euro 2024 dhe të bëje gjithë kombin të në krenar? Po, pa dyshim, unë do me thonë gjitha grupë mosha deri në kombëtare në atë të Macedonis kam qenë aty, po gjithmonë zemra jeme ka dash me lujtë për kombëtaren shqiptare, edhe kur më ka arë ftesa, pa dyshim se nuk kam menu as edhe një sekunde, edhe e kam pranu me gjithë shpirt edhe zemër. Qa, ama, sa e bugur është të... është shumë e bugur njerës të të vinë këshu ftesa, se mua për shumë të vinë vetëm ftesa dasmash, ose ftesa në Facebook. Ose ftesa në Facebook, po për... Po të martuar, s'po martuar, vetë që shumë.
Okej. Nuk nuk i kam si kam punën mirë plako. Është apo s'ke sa bën fat. Është si se vuan shumë bot. Meqëse jemi tek martesa dhe Romeo na doli fix në atë stegun e dur. Jam i zgjuar prandaj. Je i zgjuar dhe je një super prezantues, duhet ta themi, më i miri në Shqipëri. Faleminderit, ju dua. Okej. Si, Taunan. Je gjithmonë je cilësuar si ky djali bukuror si kombëtares, ke qenë gjithmonë ky targeti për vajzat që e ndjekin kombëtaren dhe shohin futboll. Dhe në TikTok ja bësh dhe shumë viral. Po bra, si çon po, se... i ke par memet. Jo gjitha, po i kam pasur, më kanë dërguar shokt, po okay, jo. Okej, një sekondë për publikun, regjia, lutem më ndihmoni me pamjet, me memet që janë bërë për Taulandin, po. Dale. Okej. Okay. Aha. Jepi play. Okej. Okay. Nga ky okay. Këndi. Sido që të jetë, regjia ne mund ta ndajmë. Po. Dale, okej. Okay. Po ja ky. Çfarë thot, sa i mirë është? Okej, okay, i fytyr me zemra. Okej. Okay. Bira mirë. I ke bërë... Shmëndër goca, më. Shmëndër goca për Taulandin. Okej, okay, Tauland, si e ke marrëdhënie me vajzat? Si shkon situata? Jo, do me thonë, unë e kam një vajzë që jeton në Zvicër edhe... Po e dija se që është kemi dëgjuar, jeton në Zvicër, je në një marrëdhënie, do më thonë. Po. Për sa kohë është? Po, ka 4 vite që jemi bashkë. 4 vite që jemi bashkë, shumë së mbukur. Bravo. A ndihet në një qikë gjeloze, a bëhet në një qikë gjeloze ajo? Apo ti je një mashkull që ti jep siguri dhe... Jo, ja kom lënë sigurin, kështu që... I ka pa ajo gjitha këto meme këtu që janë bëna për TikTok e Instagram e kështu, po. Po, do me thonë, nëherë bëha gjeloze, po... Po, pra, e kaloj me sportivitet, më kështu që... E kaloj me sportivitet. Po, si kur që kaloj, dali një sekundë, se kjo e kaloj me sportivitet, edhe kështu e gjeloze pak, po... Në e pak recetën. Receta është, bro, mja bo rafsh. Mja bo rafsh, këtë të drejt. Receta me mirë. Me aporat, po. Kështë shumë të drejt. Po vetë, a ndihesh në qikë kesh që në këtë periudhë kur vajzat... Je ai target i vajzave dhe ti je në një marrëdhënie, e përjeton kesh apo jo? Jo, pa dyshim se unë i falemëndroj për mbështetjen, po... Okej, shumë mirë. Po pra, që ti japim dhe atyre atë mbështetjen që ato... Po. Ato ndjenjë për ty atë dashurinë e madhe. Po, normalisht i falemëndroj shumë edhe...